الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. واجدوي من بيسنا الدوت تمساجة كورانور قل هو نبأ عظيم ثواي كي يشتر لعب ماث جابنا كالوار باتم راست تشوهم سي برشكا بوت فيال كي لعب ماث. Pra kur Allah subhanahu wa ta'ala e thot në Kur'an sa është lajmë i madhë, dhe këtë e thot Allahu, na si besimtar, me njëherë du të marim seriosisht, flitet për një lajmë të madhë. Edhe nga komentet që kanë dhënë dietarët në lidhje me këtë lajmën e madhë, komenti parë ishte se është dita e kiametit, me krejt qka ajo dit e madhe ka, prej parashenjave, ndodhia, ringjallja e kështu me radhë. Komenti tjetër ishte se është Nebel Adhim, lajmi madh, Kur'ani, ki Kur'ani, ki shpallja, dhe më në kjo shpallja Kur'anit, Allah subhanahu ta'ala e ka ndëruar pejgamberin e vetë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberëve tjerë, ati që i ka zbrit libër, ja ka zbrit dhe nuk ja ka garantuar. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka zbrit Kur'anin dhe ja ka garantuar. Edhe sot ne Kur'anin e kemi para dorëve tona, nuk i mungon asnjë harf. Edhe këtë lajm, si lajm i madh, duhet ta marrim parasysh. Edhe pse thamna ajo që më shumë aludojnë argumentet, flitet, domethënë për kiametin. Kull hua neve unë adhim, thuaj, kjo është lajmë i madhë. Ne, me ndihmën Allahut, sot në këtë takim, inshallah, dhe të flasim për disa ilustrime për këti lajmë të madhë, që tjetë, në më thanë, vazhdimi dersit të kaluar, e të në bëhet neve edhe më i qartë me këto ajete, hadithe që dhe të përmendim në vazhdim të këti mesajit kuranorë. Allah subhanahu wa ta'ala po ashtu ditën e kiametit sa i përket pabesimtarve e ka quajtur edhe ditë e dëshpërimit. Pse se atë ditë pabesimtarët do të dëshpërohen. Pabesimtarët sot çka bëjnë? Jetojnë një jetë shfrenuar, tallen me atë që ka zbrit Allahu. Nuk përfillin kur gjë nga argumentet e Allahut. Mirë, po kur të vjen kjo ditë, ka me qenë ditë e dëshpërimit. Allah subhanahu wa taala ja këtë një prej ajeteve që ka zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i thotë wa andhiruhum yawmal hasrati. Pra ti tërhiqoj vërejtjen atyre nga kjo ditë e dëshpërimit. Idh qudiya al-amru, atë ditë çdo gjë, domethënë merr fund, përfundon më. Është ditë që njerëzit më gjykohen, s'ka më me këthi atë bëj mire, nuk ka. Nuhënë, është ditë përfundimtare. Mirë po ja, për pabesimtarët është ditë e dëshpërimit. Wa andhirhum yawmal hasrati, tërheqja vërejtjen atyre nga jo ditë e dëshpërimit. Idh qudiya al-amru, kur çdo çështje merr fund. Wa hum fi ghaflatin, wa hum la yu'minun. Kështu ata janë në gaflet, neglizhencë, si për filin gjanët, si kur thamë pak në parë. Krejt shkako është se ata vëhum lajo minon, nuk besojnë. Nuk besojnë. Qka në kuptojmë na prej kësaj, se ata që besojnë du të me qenë ndryshe. Du të me pas parasysh të gjanë. Ti nëse beson, nuk dush me qenë derezin atyre. Zdush me qenë në gjendin atyre. Zdush me qenë nga flet. Pse që mos dëshpro është atë ditë. Atë ditë besimtarët i presin shpërblimet e tyre, jo në gjendjen e këtyre, në më thanë, pa besimtarëve. Në një hadith,
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përshkruaj një rast shumë të madh. Ju e dini se kanë ardhur tekste të ndryshme ku flet për hyrjen e besimtarëve në xhennet, hyrjen e pabesimtarëve në xhenem. Mirë po ka, më thonë, ata që kalojnë për në për sirat, për me shku në xhennet duhet me kalun sirat. A poshtë është xhehenemi? Ka me pas grup të njerëzve që kanë me hinë xhennet, as llogari, as dënim. As llogari, as dënim. Vinë edhe kalojnë xhennet. Subhanallah, kush janë ata? Ka me pas, më thonë, grupe që kalojnë në për sirat, me shpeci të ndryshme. Thot për nga mirë së nësëllem, kanë me artë të siratit, grupi parë që kanë me kalu, ftyrat kanë me ndryque, sikur hana 14 dritë, nërsirë që banë dritë ashtu. Ku me ditë ata besimtarën, kanë bo diçka ata në dunja, e vinë atë ditë, kretë që ndryqonë. Mund të komentojmë këtë prej sejdes që kanë bo, prej abdesit që kanë marë, a dhe këtë që ndrohet në dritë atë ditë. Jo rasisht për nga meri së lasërëm ka thonë, es salatu nur, es salatu nur, namaz e shdrit. Ti hi sot në terë, sot, hinë me në terë dhe falu, a bën drit, nuk bën drit. Tash, kur të falështi, nuk bën drit, për çka e aludon për nga meri së lasërëm, salatu nur, namaz e drit. Qatë dit kur kam e të dash që e drit, edhe s'ka drit tjetër. Qaj akumulatori që sot ti i temush, atje kam e bo drit, mos prit këtu tash një herë. Atje, si do në me kalu siratin, nëse ti nuk i kim bush akumulatorin, këto me namaz, me abdezu. Edhe në me thonë, sa e kim bush, atë që ka dritë atje. Edhe kalujnë grupe, vinë disa, në fund, siratin ngushtohet, si shtatë për nga mire së në sëllem, ju bëhat si shpata. Edhe rëshqasin matis, s'kanë kam e hecë, rëshqasin në gjëhenem, Allahun e rritë. Besimtar, nuk janë interesu këto për mëkatët që i bëjnë, nuk janë interesu mbi pastru, edhe i kanë lënë për atje. Hinë ata pastrohen, edhe sa kanë pas mu pastru, pastrohen, një sekund pastrohen del, një minut pastrohen del, një orë pastrohen del, ndështë një javë, një vjetë, Allah e lemë sa, si mbas pastrimit, edhe dalin pjesë, grupe. Edhe para mendo kur vjen te momenti mirashkurt, vjen te momenti edhe i fundit hin xhennet. I fundit. Xhenemlit mbesin xhenem, i fundit hin xhennet, s'ka më. Xhenetlit xhennet, xhenemlit xhenem, s'ka më. A çka bën Allah subhanahu wa taala atëherë? E merr vdekjen edhe bje në mes xhenetlive dhe xhenemlive. Edhe thot, a e njihni këtë, dhe të po e njohin. Këta që kanë hinë gjennet edhe në gjehenem, të gjithë këta që ka kanë bënë për me ardhën këtë stat, e kanë përjetu vdekin. E kanë përjetu vdekin, thotë për nga mirë së nësërnem. I vdekuri, kur vdes, organi i fundi që e shë shpirtin është syri, për kështë ka kjo mesin qelë, shumë vetave, kur vdesin, ju mesin qelë, sytë, ju zgurdullon sytë. Edhe tash vdekjen e ka formësu kështu, i ka dhënë një formë, e ka trupzu Allah subhanahu wa taala. Edhe atë në formë të dashur. Edhe bjen para këtyre, e shohin këtë, a e njihni thotë po e njohim. Çka është kjo vdekje? Këtë kanë përjetu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Çdo që ka pas shpirt, çdo njeri e ka përjetu vdekjen. Edhe e njohin vdekjen. E Allah subhanahu wa taala para këtyre e therr dashur. Do me thonë e shduk vdekjen. Edhe i thot gjenetlive, ehlul gjenneti fil gjenneti la matil. Banor të gjenetit, gjenet s'ka më vdekje. S'ka më vdekje, jetë amëshushme. Edhe gjehenemlive i thot banor të gjehenemit, në gjehenem s'ka vdekje. Si shka thonë Allah subhanahu wa ta'ala në surën ala, la jemutu fiha wa la jahja. Asë nuk vdes ati, asë nuk në gjallët, të prej vuajtjeve që i kanë. E jetojnë qashtu. Edhe u shduk vdekja, s'ka më vdekja. Kjo është, paramendo qëfar,
çfarë momenti, çfarë çasti i madh në këtë ditë. Edhe kjo që ka shumë lajm i madh. Allah subhanahu wa taala përsëri po thot për pabesimtarët. Qad khasira alladhina kadhabu bi liqa'illah. Kanë humbje të madhe kanë ata të cilët e kanë përgënjeshtruar takimin me Allah. Hatta idha ja'atuhum as-sa'atu. Kur vjen ai dita e kiametit, bagteten kam ju ardh befas. Kam ju befasuat. Qalu ya hasratana ala ma faratna fiha. Ad më thonë çfarë humbje të madhe, çfarë domethënë dështimi i madh që ka për neve që si nuk u përgatitëm na për këtë takim, për këtë ditë. Ve hum yahmiluna awzarahum ket çato që kanë bërë gjunahet, ket me veti kanë. Ket çat bagazh gjunaheve me veti kanë. Ve hum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim. Ket i kanë mbi shpinë tu i majt gjunahet me veti. Ala sa ma yazirun. Me vërtet sa bagazh të keq kanë marrë me veti këto. Për atje, për atë në atë vend, ku du të gjikohen për atë mëkat. E kanë qu jetën, krejt janë kanë grumblu mëkate, edhe dalin qatë dit me qatë bagaj, Allah unë arrujt. Ajet tjetër. Në realitet, komentim pak rreth këti ajetit. Në të kule nefsun, ja hasreta ala ma farratu fi gjenbillah. Pra, kur dalin atë dit, se cili ka me pa se shka ka humbë. Ati dhe të shfaqin, ketë kanë mu shfaqë, ketë kanë me dalë, jo me tuple sërajrë, ketë fshëhësit kanë me dalë jashtë, ketë. Shkej kam shef, ketë ati kanë mu publikue. Edhe kanë me thonë, kanë me pranu atë dështim. Pse thotë ketë i kemi lanë, si neglijenës i kemi lanë, kanë mujtë me bo, ata e shohën që kanë pas mundësi me bo ma mirë, s'kanë bo. E kanë lanë kështu në këtë gjendje. Thot, wa in kuntu, lemin e sahirin. Atë që e përmendëm pak më parë, edhe shumë kjo është e keqë. Shumë e keqë. Wa in kuntu, lemin e sahirin. Që kanë bo janë talë? I kanë nënçmu tjertë. I kanë janë talë me besimtarët. Nuk janë dalë duke u talë me besimtarët. Këtë Allah subhanahu wa taala shumë e urejnë. Ti një rabë të Allah, që Allah e do atë, mu talë dikush matë. Para me ndoni Allahu si shikon dhe si e pret në ditë kiametit atë. Edhe me të vërtet, pa dyshim, dhe tjetë dështim i madh edhe dëshprim i madh për ata që kanë vepru kështë. Wa qala alladhina tabau. Shikoni këtë ajet, vëllezër. Shikoni këtë ajet. Këtë po ta lexojnë disa asat. Se çka mund t'i pret ditë kiametit, shikoni. Wa qala alladhina tabau. Lau anna lana kerratan fanatabarru minhum kama tabarru minna. Tash ditën e kiametit kur dalin këto që i kanë pasu disa të devijues, çka thonë? Thot ta kemi pas edhe një shans, edhe një herë, se kanë mi pa ata kur dalin ditë kiameti, që ative shka i kanë shku mbrapa mas parin kryet ative iblisi edhe shembujt e ti, kejt distancohen për ati pasuzve. Së njohë nësot na, ju thëjmë. Edhe këto, qka thëjmë këto që i kanë pasu? Thët, kishmi pas shansë edhe një herë të këthejmë ndë një, edhe na kishmi hikë për ative, sikur që për hikin sot për neve, sikur që për distancion sot për neve. Këdhali ke jurihim Allahu e amalehum hasaratin alejhim. Kështu pra Allahu ja të regon atyre, ketë atë dështim. Janë mundu, ju kanë shkun bra pa disa, ato ketë i kanë shkun devim. Ketë javë kanë humë kohën. I kanë shfrytzu. Edhe vjen ditë kiamet, thotë s'njof. Kam hallin tem. Të kisha kthi edhe njerë, të kisha kthi ndonjë, s'kish mujt me ma bo atë. Mirë po ajo vonë është, më vëllezër. Këta jetë është mirë ta kuptojsh. Është sot duhet me kuptue. Atje e kupton, mirë po është vonë. Ua ma hum bi kharijin e minën narë. S'kanë mund, rikëthim nuk ka. Nuk dalin më prej zjarit, mbesin aty së bashku.
Kështu është shumë shembulli i disave që i shërbejnë pushtetarve. Andaj disa ndoshta edhe këtë gjendje dikush e ka manifestu me karikatur. Njeriu e ka dhënë jetën për islam, ki i shituri i shkon i thot thuje shahadit. A jetën e ka dhënë për islam. A është dënuar për shkak të islamit, ki shkon i thot për shahadet, jetën jam të dhënë, ti po më thuje shahadetit. Ku do ta kenë vendin ata? Që shiten, e japin, më thonë, Allah ta ka mundësu ta mësoj shfejen, për çka? Për më së rangë si pozite. E me mësu fejen, edhe krejt me kahjet kundërt, krejt me kahjet në audhu bila Allah në arrujt, mi shërbi që të kujt, Iblisi ka dit shumë realitete, ka dit. Mirë, për s'ka dash për më nështru Allah. E ka shfridzu atë, krejt atë forës e ka shfridzu për zishka tjetër, kundër Allah të azoqe. Pra na imësojmë këtë gjana, imësojmë fejen, për çka mi nështru Allah, mi shërbi dinit islam. Edhe kështu, inshallah, atë ditë kur të rinjallën njerëzit, mi pa shpërblimet, mi përjetu shpërblimet e tua, më kënash me shpërblimet e tua. Çfarë dëshpërimi do të jetë atë ditë? Do të jetë zhdukja e veprave të mira edhe atë prej rias, riasës si e faqësia. Pra dikush do me bo një vepër me pa dikush. Qëllimi aty ta shohë dikush, ta lavdroje pastaj. E këto, zhduken, krejtë si zhduken, sikur nuk e ke bëhat vepër. Je lodh, a, milet unë nasive, të slenar në hami. Lodhët, raskapitët të e bëhat vepër, kur të shqit në zjarë. Dhe nuk ka thonë kotë për nga mirë së nasë në demë. Tre veta me të cilët dhe të filloj e zjarë i gjehenimit, ku shenë ato? Dhe i pasuri, i dituri, edhe aj që ka luftuve. I pasuri donë, ka dhonën vesh me lavdru, me thonë, a, kiç, pëjep, qenë ka bujarë. Qëllimi ati ka qenë ashtu. I dituri ka pas qef, vesh ta lavdrojnë. Të folë diçka, zgjedhëm, diçish minë, qëllimi ati vesh me lavdru, qaja qëllimi. Edhe aj që ka luftu, ka pas qef nesër ta lavdrojnë, a, luftu e ke miraj. Edhe vetë ditë kiameti Allah subhanahu wa taala i bjen para zjarrit edhe e pyet të pasurin. Për çka ke dhënë ti? Të ketë pasurinë që ta kam dhënë këtë jamet. Ai njeh thot po. Kam dhënë për hir të anit, jo për rein. Ke dhënë ti për më lëvdru. Edhe Allah këtë fshësin ai di. E ke pas qëllimin këto. Edhe çesin për fytyrën zjarr. Të diturin do ta akit këtë begatin që ta kam dhënë. Kam dalu për tjerëve, apet njëf e njo. Për çka ki përdor për hirë tanë një arabë? Jo, ki gënjithët, ki pas qef me të lëvdru tjertë. Për fëtire zhak në zjarë. Edhe atë që ka lëftu, për e më në, ati dhe me thonë fitohet gjenneti, është vendi ma për me fitu gjenneti. Mirë po Allah, subhanu tala, fshetësit i din. Ka pas qef të lëvdrohet. Për çka ki lëftu, kam lëftu për hirë tanë. Jo, ki gënji, ti ki pas qef të lëvdrojnë tjertë. Edhe është një zjarë, Allah në arrujtë. Riaja, më thënë aja, si fasësia, është shumë e keqët, ishtë duke veprat e atyre që veprojnë. Vetë pëlqimi, dikush, tash këtë veprojnë, këtëve Allah ju ka dhonë diqka, ju ka dhonë aftësi të ndryshme. Del dikush e pëlqinë veç vetë. Veç une mas mirë të e bëj. Kush do me vepru e se ka mirë. I duke, në udhë bila, kjo është smundje. Sa që për nga meri, së lansem, ka thonë, më tepër që i friksohem, të omet jem, kur dikush e pëlqenë vetë. Vetë jam, më thonë, i pëlqenë, ma shumë, më thonë, kejt i duket ati, vej për ati, ma e mirë se e tjerve. Kjo është edhe smundje, po thuë e se e pashërueshme. Na u dhubilla, shprejhemi kështu, dhe më thonë, me hiqa i virus, i vetë pëlqimit, Më kesh se kanceri është. Me kancerin banë vakje dhe shehit më në shmeshku. Me atë në udhubilla shkon me vepra të zhdukra. Lavdatës. Lavdatës, bile ka thonë për nga meri së nësëllem. Ata kur të vinë me të lavdu dikush,
Ka rastet veçanta, ka rastet veçanta. Mirë, për në përgjithsi, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kur vinë ata dikan që dojnë me lavdru dikan, thotë merë një dhe që t'iftirës ati. Më thënë, dalja një atë, se që ato lavdat atë mundën me prish njëri. Ajë që ka qenë duke vepru, e prishat. E shkatron, dështë ka qenë i sinqert, hina i virusive të pëlqimit. Prej lavdatës të dikujt. Bidati. Çka është bidati, vëllazër? Bidati është një formë e veprimit që as Allah s'e ka urnu, as pejgamberi që e ka bën. Edhe ka shpik dikush dhe e vepron. Bën e bën ibadet Allahun me diçka që ka dalë pimenës dikujt. A çka thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Men amile amelen leysa alayhi amruna fa huwa radd. Kush e vepron një vepër që nuk i takon çështjes tonë. Nuk i takon çështjes tonë. Ajo është të refuzuar, e refuzuar, nuk pranohet, pse lodhesh? Veç lodhesh. Vepër e ka shpik vet dikush, edhe do me shtin islam. Qëtu, une kështu du me bo ibadet Allah. Jo, ibadet Allah në smunësh me bo ti përpos aj që shtot. Edhe t'ka qupe nga merë që model, këtë mërë, lekat kënë e lekun, fi Resulillahi, u svetun hasene, këtë për nga merë që jam kam dërgu, ki është modeli juaj? Jo me nëzirë gjanat shpikura. Ditën e kiametit kur vinë, disa dojnë me ardhë të haudi, për nga merë alej salatu sënam, i shetë dosë për munën me ardhë, i thotë Allah, Rabbi, ummeti, o Allah, o Zotë më thënë, ummeti im, pëse së për munën me ardhë? Allah subhanu talë qënë një melek, i thotë, inëke, la të dri me ahdethu badek. O për nga merim, ata nuk mundën me ardhë, së për munën me të afru tyje, para mendo, ata së munën me ardhë të pengamberi me pi ujtë kautherit. Qëka i ndalon? Pra Allah subhanu talë ka quat me lekun mi kalzuve pengamberit alej salatu sëlam. Këta së munën me ardhë se këta kanë shpik diqka që ti sosh prej sunetit tanë. Kanë shpik vetë diqka. Mas teje, kanë shpik gjana që kësë janë për fejës. A pengamberit i duken ata, në pamje, i duken si të umetit ati. Kër e merë vesh për nga meri së nësërë, thëtë, suhkan, largë, thëtë atirë, largë. Sot, shumë veta që nuk e njojnë fejnë islam, nuk e njojnë parimet islam, nuk e njojnë sunetin e për nga meri së nësërë. Vesh se ta shohin dikan, me gjube, me shalë, habitën për pamis jashtë. A i mundët me qendën i shia, i devijum, i shkatrum, i lajthitur e krejtë. Ama pamja jashtë me e mashtran. Nuk është kjo, nuk është kjo peshorja. Nuk është gjubja e shalli dikujnë e peshore, a është në haka jo. A është suneti i pejgamberit alejhi salatu wasalam. A është peshorja. Me diktu dikan ku është. Për çat Imam Shafiu ka thonë, o edhe me pa njeriu të flutëru. Edhe me pa duke hecë përmi ujë. Mos i besoni derisa veprat e atit të përputhen me sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasalam. Pastaj, çfarë dëshpërimi tjetër mund të më pas ditën e kiametit? Neglizhenca e shumë veprave të mira në dhunja. Veprat mira që mund të shpi bë, i le. E llojet e nefsit, llojet e nefsit, kur lexojmë Kur'anin i dallojmë tre lloje të nefsit. Thotë an-nafsul amaratu bis-su. Shpirti që urdhëron në të keq. Ka shpirt personin të kush është ai shpirti? Atë person e qënë vesh me bo keqë. Kjo është gjendja me keqë. Me pas shpirtin të atilë, që të urdhënon me bo keqë në udhë bilna. E nefsu lewame, është shpirti qërtuës. E nefsu lmutmainne, shpirti i qetë. Nefsu lmutmainne, është maj miri. Ka bo keqë veprat mira kur vdes, edhe me lek t'i thojnë, ja e jetu he nefsu lmutmainne, o ti shpirti i qetë. Me lek t'i i, në me thoni, Allah subhanu ta le i thot edhe me lekti qonë dhe me thonë me marë dhe me nderu. Kjo e mesmja e nëftë lewame shpirti qërtuos. Pëso shpirti qërtuos? Se kur del ditë kiameti ka qeni mirë po shumë gjana i kalan pa ba. Edhe kur del ditën e kiametit kur e shese qëfar gjana i kanë hik e qërtan vetën. Pse nuk e bona? Pse nuk e bona edhe këtë? Po, namaz t'i fala, pëse nuk i fala dhe sunnet? Pëse nuk i bona të spit?
Pse nuk e bën aket, pse nuk e bën atë, domthonë e qorton veten, edhe pse ka bëu xhona, ka me hin xhennet. Mirë po, kur i sheh se çka ka lën, edhe çka ti kishte bën, se çka çfarë shpërblime kishte me pas, e qorton pak, e qorton veten. Andaj është shumë mirë ti përveshësh punëve, ta shfrytëzosh se vdekjen, peshini vdekja, sidomos për shenjave të kiametit, vdekja befas pështohet. Po vdesin njerëz edhe në moshat e reja. Edhe nuk e dim kurkush, askush nuk e dim kur na vjen vdekja. Sa jemi të përgatitur për atë moment? A jemi përgatitur për atë me marr atë rrugë për me dalë para Allahut me llogaritë, me një llogaritë të lehtë. E lutim Allah subhanahu wa taala të na jap llogaritë të lehtë inshallah. Pastaj shumë disa Allahu na rujt. Qilin me të buhe në mënira jo ligjore, në mënira me përfitue. Një për tyre është edhe vjedhja. Disa e kanë përfitimin e pasurisë me vjedhje. Dikush mundohet, pasurohet, mundohet, me mundin e ti. Vjen dikush në përmjet vjedhjes. Bile, këto ligjet e sodit, demokratike, kanë bërë të drejta për këto vjedhësit. Kjo është me një farë mënyre në aludon neve se kanë bashkëpunim atë. Njëri ju vjedh edhe ka të drejtë. Në islam shumë let e krinë punën me vjedhësin. Vjedh e zonjë ja presin dorën, asë një ditë burgë. Hiqë. Tak, hëtë shko të shpia. Shko me dorë gjimtume, s'ka. Edhe vjedh të apet vjedh. Si dush, vjedh apet. E di se qka të gjenë mo. Shumë mire din. A këtu vjedh dikush, edhe 2-3 vjetë, 4 vjetë, e majnë me ushqim, me tesha, me kitë hazër i ka. Qfar ligje kjo, qfar sistemi kjo? Kush e ka shpik këtë sistem? Pse ka vjedh dikush, e ka marrë pasurin dikujna, ta ruj, unë me vite? Shka bana, e specializima? Po aj kur dalë, ta shpi burgut. Po ka me vjedh, mos e ne zonjë. Kjo qudi është, dikush ka vjedh, unë ta ruj atë me vite. Vetëm një rast pjaftë të regojnë, në Zvicër që ka ndodhë. Njani, për një vrasje, ka hije në burg, 13 vjetë. Edhe, sa për informat, në Zvicër janë burgjet më të mira në botë. Edhe i ki 800 franga në mujtë. Edhe, me të vërtit, ka plazma mrena, ka ketë, ka fitness, ka klubet ndryshme, për sporte, për ketë, këtë gjanët. Edhe plus të mujtë 800 frank. Mos lakmoni së tash ati, me shku me bëdë një bela me hinë ati. Nërse qëtu kanë bëdë dhe Shqipërisë. Ka shku që kanë bëdë një bela dhe t'hinë burgë edhe në vitë ka 10.000 frank delë. Në me thonë ati. E nesë, kur delë prej burgut, kje ka pas babën, nonën dhe një motrë. Kur vjen të shpia mas 13 vjetëve, krejt kanë punë të veta, të kitë punojnë ata. Shkojnë punë, vinë, ki ri atje, ja kanë bonë ditën e parë, ditë ushqimin, pas ta jo, kanë këshire vetën e di, jemi të angazhumë. Ta shki para me ndonë, burkë e kanë la, ushqimin hazër, për fjetje s'ka pas problem, ketë, vjenë të shpia, ketë vetë du të mi bo, ketë du të mi pasru tesha, du të mi prajit të ushqim, du të mi la endë, ketë, s'pia qëtë hesapë, hiqë. Edhe ban hesabë të qëmë, baba, nana, motra. Ka 13 vjetë, ha? Sa u banë, e siguroj jetën, i vretë kejtë. Edhe shkanë paracitet. Atje, ku i ka kejtë hazër, i vretë familjen, kejtë e vretë, më këthiqë atje. Para me ndoni, burgin të bëjshë ti luksus. Kjo është njëni, më thanë, krejt një dështim që i bëjnë sistemet e sotit. Rëshveti, edhe kjo rëshveti shumë merë në qafë, shumë njerëzve. Rëshvetin pëse ka ndalue shëriat islam, pëse ka ndalue për një amiri sëllam sëllam, ka thonë, lanë Allah rashi vel murteshi, Allahu e malkoft, atë që e për rëshvet, edhe atë që merë rëshvet. Pëse i për rëshvet? Pëse ka nevoj dikush me dhonë rëshvet? Mi jamër hakin dikujna, dikush që ka me hak, me marë që atë vend, ki me rëshvet, jazen atë vendin ati. Se për mësë me pasë, pëse me dhonë rëshvet aj? Pëse me dhonë?
Po e shet dikush që është më meritor, qysh më marr atë vend? Me rishvet. Kjo është mënyra më shumë e shëmtume edhe pa drejt që ditën e kiametit paguhet shumë shtrejt. Nifaku, apo nifaku i munafikve, i dyftirshve, i hipokritve. Dami nga këta është i madhë. Edhe këta shkaktojnë problemet serioze në shoqëri. Mënyrën që e kanë ata, dhe më thonë, bisedës, të sjeljeve, shkaktojnë, dhe më thonë, shumë probleme në shoqëri. Edhe këta, në ditën e kiametit, kanë me pasë në dëshkim, dëshkim të madhë. Prej në dëshkimeve, që përmendet në Kur'an, sa Allah subhanahu wa ta'ala paramendon, thotë, inel munafikin e fi derkin esfeli minen nar. Munafikët, mas poshtin, derejgjën mas poshtin, në gjëhenem. Pse? Se shitër kishen besimtar, nga ona tjetër mrejna, kanë këtëra tjera qëllime. Allahu në rritë. Po ashtu, në këtë dështim, ditën e kiametit, krejt fejt tjera për pos islamin. Inë dine, endë Allahi, në islam. Feja e vetë me pranuar të Allah është islam. Edhe pse shumë filozof, disa që nuk i kanë kuptue këtë realitet, qka thujnë, abe edhe ato, abe kanë gjenetin atyre, shtesh. Kështu mendoj, vëllahi, s'ka për pos muslimanit, shpirtit muslimanit, nuk ka dikush tjetër që mundet me hinë gjenet. Kjo është realitet. Për neve është i mirë, po për disa i edhët. Vesh kjo është realiteti. Këtë të fetë tjera, këtë kanë më dëshpu ditën e kiametit. Edhe pësa ta mendojnë se janë të bo mirë, jahsabune ennehum juhsinune sun'a. Këtë logarizmë mendojnë që janë të bo shumë mirë. Ama jashtë islamit, kumë me ditë sa mu angazhue, mu lodhe, mu raskapit, i ka kotë zero. Në përfundim, pra Allah subhanahu wa ta'ala thot me një ajet kuranor, ajet me të vërtet madhështor, thot, Vellezine amenu wa amilu salihati, la nukellifu nefsen illa vus'aha. Ata të cilët kanë besu dhe kanë bo veprat mira, shikoni vëlezër sa për ilustrim, në Kur'an, ku ta lezësh Kur'anin, besimi ka ardhë me veprat e mira, bashkë. Ne nuk e ngarkojmë asnjërin për posë sa i ka ai mundësit. Ulaike ashabul gjenneti, hum fiha khalidun. Këta janë banorët e gjennetit, më thënë, aty dhe tjenë për gjithmonë. Shikoni, çfarë ilustrimi, Allah subhanu ta'ala ka thonë, ka potencu për banorët e gjennetit. Në zana, ma fi sudurihim min el ghil. Allah azza wa jall kur të hinë banorët e gjennetit gjennet, prej gjoksit atyre të kushka, janë nxjerr zilin për dikant tjetër. Mësë me pas, kur banorët e gjennetit, mësë me pas zilin dhe njëri tjetërit. Me dasht krejt sinqerisht njëri tjetërit. Më knash me zveti, para mëno s'kan në gjoksat atyre zili, banorët e gjennetit. Të gjrimin të ahtimu lënharë, mes në poshtë në këmbët e tyre ecin lumej. Edhe thojnë ve qalu, shikoni këtë kjo thënje e xhenetlive. Elhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Falëndrimi takon Allahut që na ka udhëzuar për këtë. E shohin ata, domethënë bereqetin e udhëzimit në xhenet. E falëndrimi takon Allahut që na udhëzoi për këtë. وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. Ne nuk do të udhëzoheshim po mos ta udhëzojë Allahu. Laqad jaa rusul rabbina bil haqq. Me vërtet pejgambert të dërguar të Allahut na kanë ardhur me të vërtetën. Wanudu an tilkum al jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun. Edhi thret dikush me zon ju thot atyre, pra kjo është ai xheneti që ju e keni trashëgue si pas veprave që keni vepru. Pra, shikoni, besimi edhe veprat, hyrja në gjennet me besim, shpërblimi si pas veprave, janë të lidhura njëna me tjetërën. Ska të kush besoj edhe zvepraj, s'mundet, kime besu dhe kime vepru, për me
mrija shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Me këto e mbarojmë pjesën e dytë e inshallah do të shohim në vazhdim se çfarë informata na presin. Na lutim Allah subhanahu wa taala që këto mesazhe të kenë ndikim te ne, të na bëjnë dobi neve edhe një ditë kur Allahu të ringjall krijesat e tij, neve të na ringjall në xhenet el firdaus, në shoqërinë e pejgamberëve, shoqërinë e robërve të mirë, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala muhammedin wa alihi wa ashabihi ajmain.